Çfarë ka shkruar Edi Rama? Edi Rama ka treguar se ai është shumë i egzaltuar, është shumë i befasuar nga nderi i madh që i kanë bërë Emiratet e Bashkuara Arabe, duke i dhënë atij këtë titull të lartë, këtë çmim të madh. Por çfarë ka bërë? E ka bërë këtë pikërisht duke ulëritur dhe duke bërtitur. Ka nxjerr foton e tij me presidentin dhe e ka shkruar statusin me gërma kapitale. Nuk ka ndodhur në historinë e Shqipërisë dhe të Facebookut, as të rrjeteve sociale, që një kryeministër apo një president të shkruaj statusin në Facebook apo në Twitter të gjithin me gërma kapitale. Shkruajtja e statusit me gërma kapitale shpreh shumë mesazhe. Mesazhi më i madh është se Rama ka synuar të bërtas, e ka ulëritur sot çmimin që ka marrë në Abu Dhabi. E ka bërtitur atë çmim. Mund të shkruante 3 rreshta që është i lumtur për marrjen e këtij çmimi, por e ka bërë të gjithë shkrimin. Shkoni shihni faqen e tij në Facebook, ju e keni parë. Shkrimi i gjithi është bërë me gërma kapitale. Dhe Rama u përpoq shumë që të loboj kudo në përbot, ja mbyllën derën në Turqi, ja mbylli derën Giorgia Meloni, ja mbyllën derën në Izrael, shkoi në Izrael, mbështeti edhe genocidin, mbështeti edhe Netanyahu, mbështeti bëri gjithçka për të mbërritur në Washington nëpërmjet Tel Avivit, por Rama tashmë nxorri britmën e tij të fundit sot, që buron nga ankthi i tij i madh. Ti shohim pak efektet psikologjike dhe psikoemocionale, çfarë luhet tek psikoza e Edi Ramës, tashmë që ai është në ankth të madh dhe e bërtet me fotografinë me Bin Zayedin. Kjo është fillimisht sindroma e zhurmës dhe e frikës. Psikologjikisht Edi Rama tregon se psikologjia na tregon se kur një individ, miq të dashur, ndihet i kërcënuar në pushtetin e tij, ose i injoruar, ose me dyer të mbyllura, ai e ka tendencën, kjo është sindrom psikologjike, është i llahtarisur, po. Nuk ka bërë vaki miq, vet Edi Rama apo kryeministrat të tjerë të shkruajnë statusin të gjithin me gërma kapitale. Këtë ka pas bë goca ime kur ishte 5 vjeç, 7 vjeç, sa kishte mësuar me shkryt, kishte qef të shifte shkronjat vetëm me gërma kapitale. I shkruajnë kalamajt e vegjël. Edhe çuni im kështu i shkruante kur ishte kalamak, kishte qef me shkryt me shkronja kapitale sepse ndjen që po bën diçka më të madhe. Psikologjia na tregon se njeriu i kërcënuar apo njeriu i injoruar ka tendencë të ngrej zërin dhe të ulëras, të bërtas, në mënyrë që të imponoj praninë e tij. Shkronjat kapitale tek shkrimi i Edi Ramës tregojnë një gjendje të eksitimit emocional që e kalon Edi Rama dhe një eufori të sforcuar, e cila shërben si mekanizëm mbrojtës ndaj ankthit që e ka pushtuar Edi Rama. Ndaj Rama po përpiqet sot ta bërtas me gjithë fuqinë që ka këtë ankth dhe këtë sukses në Abu Dhabi, duke tentuar pra të mbys me zhurmën e kësaj arritjeje, të mbys zhurmën e prangave dhe të injorimit dhe të ndëshkimit që pritet të vinë për ta. Pjesa e dytë që është shumë e rëndësishme gjithashtu është ajo që quhet sindroma e mburojës së artë. Rama tenton ta përdorë këtë medalje që ka marrë në Abu Dhabi pra si një certifikat
të paprekshmërisë. I thot Washingtonit, mua nuk më prekni dot europianëve, dhe shkrimi me gërma të mëdha është një përpjekje fëminore për të thënë shikoni ju se sa i madh jam unë jashtë. Shikoni ju që më sulmoni mua, shikoni ju që më anatemoni mua, shikoni ju që më kritikoni mua, shikoni ju që thoni Rama do të bjerë, shikoni ju që thoni Rama është duke marrë fund, shikoni se sa i madh jam unë, shikoni se sa i vlerësuar jam unë në Emiratet Arabe, shikoni sa i nderuar jam unë në lojtar kaq të rëndësishëm sa që janë Emiratet e Bashkuara Arabe, të cilat në pjesën më të madhe të gjeopolitikës janë duke koordinuar me Tel Avivin dhe me Izraelin. Dhe ky sinjal i Ramës është një reagim i cili tregon ndjenjën e pafuqisë së tij që i shkakton Washington. Dhe duke qenë se këtë ulërim dhe këtë britm nuk ja bën dot amerikanëve ball për ball, ai e bërtet në Facebook duke e shkruar statusin me gërba kapitale dhe duke treguar xhevairët që po i vinë atit. Ka përdorur në statusin e tij termin e paimagjinueshëm, i jashtëzakonshëm, për ulësisht mirënjohës nën presionin e gërmave kapitale, dhe kjo e tradhton hapur pasigurinë e Edi Ramës në këtë moment. Mënyra se si ka rënditur fjalët, ka shprehur ankthin e tij të madh, është tradhtia më e madhe që i ka bërë ankthit dhe gjendjes së pasigurisë e cila e pushton Edi Rama në këtë moment. Prandaj, ai nëpërmjet këtij reagimi infantil po kërkon me shumë dëshpërim legjitimitet tek ndjekësit e tij, tek shqiptarët që e ndjekin, duke u shitur atyre një iluzion madhështie, duke u shitur atyre diçka që ai nuk është, për të fshehur izolimin nga aleati kryesor që janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ka një mesazh tjetër në këtë status të Edi Ramës, është mesazhi që vjen për dy dushmanët kryesor, që janë Washingtoni dhe SPAC-u. Ky status nuk i drejtohet në fakt vetëm shqiptarëve, por është një provokacie e hapur për dy lojtarët kryesor, një për ambasadën amerikane dhe për SPAC-u. Shkrimi është me gërma kapitale, është një sfidë agresive nëpërmjet të cilës Rama thot ju më hetoni ministrat, ju më shpallni ministrat në kërkim, kërkoni imunitetin dhe kokën e ballukut, por ja, unë jam Edi Rama, prapa më vjen historia, unë dekorohem nga fuqit e vendeve të gjirit, siç janë Emiratet e Bashkuara Arabe, unë jam një person i rëndësishëm të cilit ju nuk duhet i bini kaq fort, ju nuk duhet ta godisni. Pra, është një reagim emocional i dikujt që e ndjen se laku po i ngushtohet çdo ditë dhe po kërkon të tregoj muskujt e tij tashmë të dobët përmes miqve të ri, me të cilët ai po kërcënon miqt e vjetër. Te ky status dhe ky qëndrim dhe te kjo britmë e ankthit të Edi Ramës ka edhe një gjendje të regresionit psikologjik, që do të thotë në momente krize të lartë, njerëzit shpesh pësojnë atë që quhet regresion psikologjik, duke u kthyer në sjellje më bazike ose më fëminore, më infantile apo më adoleshenteske. Shkelja e etikës dhe të shkrimit zyrtar nga një kryeministër tregon se frika dhe euforia e momentit e kanë mposhtur tashmë arsyen e Ramës dhe protokollin e tij. Nuk i lejohet që kryeministri të bëjë shkrime si Kalamani 7 vjeç apo 8 vjeç me gërma kapitale i gjithë status. Pra, ai tashmë ka pushuar prej kohësh së menduar si një shtetar, ka pushuar së menduar si një burr shteti, por
punon si një individ I cili po kërkon shpëtim me çdo kusht, me çdo çmim dhe po feston jetën e dytë apo intubimin që ja dhan nga Abu Dhabi, që ja dhan Emiratet e Bashkuara Arabe. Ky është intubimi, por ju e dini se sa vet dalin nga intubimi. Janë shumë të rrallë njerëzit që dalin nga intubimi. Ju e dini se ç'është intubimi, se e keni parë Hatan kur ndodhi ajo plandemia e madhe në kohën e Tmerit të madh. Pra, nëse Rama do të ishte I qetë shqiptar të dashur në raportin e tij me SBA-t, ky lajm do të jepej me një tension solemn, do të jepej me një mënyrë natyrale dhe me një ton institucional. Shpërthimi me shkronja kapitale dhe nxjerrja e kësaj klithme me gërma kapitale është vula e panikut e cila I vjen Edi Ramës, dhe ky panik tregon që edhe ai vet e ka kuptuar se nuk shpëton dot, edhe pse mund të ketë gjetur një barkë të përkohshme në Abu Dhabi e ngjashme me atë dërrasën që gjeti e dashura e Leonardo DiCaprio tek Titaniku, e cila gjeti një dërras tek e cila mbajti frymën derisa erdhën barkat e shpëtimit, ndërsa Leonardo DiCaprio u zhyt në ujërat e akullta të thella të Oqeanit Atlantik derisa u shua atje. Rama, balluku dhe karteli I rilindjes është një entitet politik me datë të skaduar që nuk mundet të shpëtojë më tashmë dhe ka peshë shumë herë më të madhe. Pesha e këtij sekti për Washingtonin dhe për Europën, për BE-n dhe për gjithë konjunkturën e re gjeopolitike, qoftë ajo europiane, qoftë amerikane, qoftë edhe e lindjes, pesha e këtij sekti është më e madhe se sa barka e vogël e sheikut e presidentit e Emirateve të Bashkuara Arabe, sheikut Zayed, me dekorimin që I ka bërë Edi Ramës atje. Pra, ne si të tillë duhet ta shohim këtë lëvizje të Ramës. Pra, Edi Rama kërkon t'i thot tashmë edhe arabëve se unë mundet t'ju jap gjithçka doni, unë mundet t'ju fus në lojë, mund t'ju fus në zemër të Europës, mund t'ju bëj lojtar në Ballkan, mund t'ju bëj gjithçka doni ju, por duhet të më ndihmoni tashmë, siç po bënte edhe Aleksandar Vučić, I cili po shihte ëndra të mëdha me projektin Beogradi mbi ujë, I cili u anullua gjithashtu nga Jared Kushner dhe I financuar drejt për së drejti nga Emiratet e Bashkuara Arabe. Edhe Vučići, edhe Rama kanë një ngjashmëri shumë interesante, sepse të dy përdorin paratë e Emirateve të Arabe apo të vendeve të lindjes për të përcjell mesazhe në perëndim që ne kemi alternativa tjera tashmë, në qoftë se ju do ta shtrëngoni rripin dhe litarin ndaj meje dhe ndaj qeverisë time, sepse un kam dyert të hapura, shikoni sa I rëndësishëm jam në Abu Dhabi, shikoni si më trajton lindja, ku nuk kam nevojë në thelb të përcjell asnjë lloj standardi demokratik, as ka nevojë për zgjedhje, as ka nevojë për numërim votash, as ka nevojë për reformë zgjedhore, as për kod zgjedhor dhe për asnjë gjë tjetër. Këtu vjen shantazhi I dyfisht. Shantazhi për BE-n dhe shantazhi për Amerikën, të cilët të dy mundet janë të vetmi që mund të bëjnë presion ndaj kreut të spakut zotit Braho dhe të çojnë përpara atë proces të spastrimit të llumit që ka nisur. Mesazhi është I njëjtë edhe për Washingtonin, edhe për Brukselin. Në qoftë se ju nuk na doni miq, ne kemi miq të tjerë më të pasur se ju, më të mirë se ju, të cilët nuk janë të gatshëm na kërkojnë llogari për pjesën e tjetër. Vëllazëria personale me sheikun Zayedit, me presidentin Mohammed bin Zayed të Emirateve të Bashkuara Arabe, edhe Vučići e quan vlla, ndërsa Rama e quan nik të madh.
Kjo diplomaci vëllezërish dhe diplomacia e vëllezërve dhe e miqve të mëdhej ka një qëllim të vetëm, për të anashkaluar institucionet shtetërore dhe për të bërë pazare direkte drejt për së drejti. Pra, baza e sigurisë. Çfarë ndodh si ta shohim këtë pjesë? Ku qëndron siguria pra në gjithë këtë ekuacion? Për Aleksandr Vučićin, Emiratet e Bashkuara Arabe janë burim i jashtëzakonshëm i teknologjisë ushtarake, dronë dhe raketa, ndërsa për Edi Ramën ata janë konsiderohen një mburoj politike në këtë moment, duke patur parasysh edhe marrëdhëniet speciale që kanë Emiratet e Bashkuara Arabe me Izraelin. Ndërkohë që Jeruzalem Posti ka shkruar, izraelitja e famshme, ka shkruar para 5 ditëve në Izrael se edhe Emiratet Arabe, edhe parat e vendeve të gjirit, edhe kompanit e mëdha izraelite, edhe xharat Kushner e kanë shkëputur dhe e kanë ngrirë procesin e investimeve të mëdha në të cilat kishin premtuar Edi Ramën dhe Vučićin në Ballkan, sepse Emiratet e Bashkuara Arabe dhe Izraeli dhe vende të tjera të rëndësishme të gjirit nuk janë të gatshme më të investohen strategjikisht tek një personazh i cili i ka llampa të fikura në Washington. Ndërkohë, dallimi ndërmjet qasjes së Ramës dhe qasjes së Vučićit në raport me Emiratet Arabe. Ndërkohë që Vučići e përdor këtë lidhje të tij me Emiratet Arabe për të balancuar ndërmjet Rusisë dhe Amerikës, Rama e përdor kryesisht si anti-SPAC dhe si mjet, pra për të shantazhuar SPAC-un dhe si mjet për t'i treguar forcë Washingtonit, për t'i treguar atyre se ky ka fuqi të luajë edhe me lojtarë të tjerë, të cilët mund të ndikojnë në Amerikë dhe të mbyllin ato dosjet që janë për Ramën atje dhe këtu në Shqipëri. Pra, edhe Edi Rama, edhe Aleksandr Vučić e shohin Abu Dhabin si një zonë të lirë, politike dhe diplomatike, ku munden të sillen si autokrat të vlerësuar, larg leksioneve me liri dhe demokraci, kaq të bezdisshme që vijnë nga Brukseli dhe nga Washingtoni. Sigurisht është duke bërë gjithashtu edhe një strategji tjetër që quhet strategjia e marketingut të liderit global. Rama po tenton ta marketoj fort këtë klim apo këtë mark të tij për të krijuar idenë se ai tashmë nuk është më një lojtar lokal që merret me Berishën edhe merret me lojtarët brenda Shqipërisë, por se ai është një lojtar global që i kalon hallet e vogla të shqiptarëve dhe hallet e vogla të Tiranës.